detyrat e tyre nuk janë të panjohura për të gjithë ju. Me siguri keni parë çdo mbrëmje teksa vallëzojnë bashkë në spektaklin e humorit Portokalli, apo Shiko kush luan. Gjithmonë të qeshur, e madje gjithmonë kraj njëri tjetrit. Erisa Govaçi dhe Luigino Hala janë dy nga balerinët e trupës të baletit të Top Channel që tani më janë bërë bashkë edhe jashtë skenës. Si do mendoni ju? Me një kërcim sa romantik, të ndjerë, profesional, Luigino dhe Erisa kanë ardhur më ndryshe nga se i keni parë deri më tani, duke u bërë një trup i vetëm në setin e fundit fotografik. Me sy të përhumbur, tani unë të pyes, a ka të tjerë si ne? Dhe praporë ndalet dhe tokës rotulohet, hëna plazaritet nuk frynë maser, me muskujt të tendosur në pritjet një... Dedikuar kujt? Dedikuar dashuris. U gjetëm pa e kërkuar njëri tjetrin, në atë sepin e pikëllimit ku vetëm e vërteta ta mbush shpirtin. Do një herë të urej, për të gjitha ato busjeshje që veç ti ke fushin të mikthesh në lotë, janë këto disa nga shumë dedikimet që Erisa dhe Luigino kanë shkruar krah fotove me njëri tjetrin. Çfarë fshihet pas këtij projekti? Pak ditë më parë, Erisa na tregoi madje se i tapo Luigino's me një fustan të bardhë. Për anën profesionale, por dhe çdo minutë pas pune ku grinden si Tomi me Jerin si çton vet ata, na tregojnë sot më shumë në daljen e tyre të parë bashk, Erisa dhe Luigino. E po, të kishin qënë kaqë të fshetha edhe për ne këtu brënda, nuk di, është e pa falsh me fare, por ja, tani do vinë të shlye nga bimet, Erisa dhe Gjigi, si që themi ne këtu. Mirë se vini, mirë se vini, Erisa, tani, unë do them Gjigi ty, se lui Gjino shumë gjatë, Gjigi. Mirë se vini. Një projekt kushtuar dashurisë. Dhe duhet thënë që nuk ishin nudo, janë me ato mbathjet kështu ngjyrë mishi, edhe pse unë vetë pavarësisht se jemi në një orar pasdite, mendoj që e keqja neve nuk na ka ardhur nga nudoja artistike, gjithmonë artistike, por nga banalitetet, edhe pse të veshur ndoshta me firmato, por nga banalitetet gjithmonë. Nudoja artistike për mua është vlenë, është artë dhe është jashtëzakonisht e vlerësueshme. Por këtu jemi tek Gjigji dhe Erisa që gjithsesi na kanë gënyer si për një nudo në një projekt dedikuar dashurisë. Sa na tregoni më shumë ju nga nisjet gjitha kjo? Kjo ka qenë totalisht rastësi, ishte Zarafila filloi nga fotografi në fakt, Eneris Kuka, duhet të thënë që ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Na lërneve, ta themi këtë tani. Ka pas shumë komente nga mbrapa, se unis çdo gjë për qef, le të themi. Dhe më thot, ne kemi qenë në universitet bashkë, dhe më thot, Luigino, do bëjmë do një foto si ato të vjetrat, se ka ndryshuar dora, jemi rritë profesionalisht. Dhe thash, pse jo, po angazhime, xhirime në për studio, këte edhe lënë qik pas dore. Një ditë rastësisht, gjëndëm unë me Erisën në makinë dhe i me motër. Rastësisht. Jo, kishëm dalë për kafe dhe unë s'di asë një gjë për fotot. Kjo e kishtë ndamë mëndjen, do kishtë folur me Henërisin, kishtë ndarë gjë gjë, datën, ditën, edhe unë s'di asë një gjë. Edhe thotë motra Gjigjet, ua tha, po ju të du tha, kur të t'i bëni fotot? Edhe unë qëri, që foto? Si një të foto? Qa janë këta, po staj... Dhe u vendosu gjithë një kohë e përshtatshme, fundi i sezonit që kokush luan, ne ishim disi më të lirë, edhe me nduam të bënim të setin, ka pas shumë ide, e para ishte të bënim një gjë fashion, me roba, po gjithësi të futej baletin e të. Pak abstrakte, pak e çuditshme. Po prap veshur, thua, gjithësi. Veshur. Pasaj, ideja e dytë ka qënë të flisnim për femrën. Po thashin, që ofse do flasim për femrën, nuk është vetëm femra që ndraj botës, nuk është vetëm të sfumon me shkut e të pritë se janë femrat, jo, ka dhe... Ti kundër diskriminimit pozitiv ti, në të dy bashkë. Edhe thashin, ditë qëfarë dhe është gjithë të ta bëjmë për dashurin, ditë në fundit, dhe të nesërmen do bënin fotot. Si më tha mu ndryshof, dhe ta bëjmë për dashurin, e thash, kjo është. Dhe ishte më beti qdo vishnim, prapë. Nuk e dinim fare si do dilnim. Okej, thamë të brëndshme, është okej. Dhe takojmë një ditë këtu në Top Channel, regjizorin në Portokallis, Redi Trenin.
Edhe themi, Ridik, shukë kemi me ndua, shumë bukur, sa dujë qënja dy ide, thatë, mija ta se kam parë. Edhe na qënë diçka të tjilë, ca foto dhe thash këtë dupe. Direkt, nuk kërse patë ndo një, jo. Me gjitha për, edhe praqë më tepër për një qift balerinës, nuk besoj që mund kishtë ndo një problem, apo ndo një tabu për të zhveshur. Plus që bashkë, nuk kërse kemi këto probleme, duke qënë, kemi tre vite që kërcejmë bashkë. Vishemi të gjithë, është profesionale, nuk... Të si të shpis me njëri tjetërin. Dhe thash njëre, Risa, je sigur se ajo nuk është nudo faktikisht, po asë unë asë ajo, po nga të montrori. Në momentin e parë, disa nga fotot ashtu duken, e pam edhe në insert, në më dhënë ishën edhe seti fotografik, por edhe videoja shoqëruese, dhe video nuk duket tamam, videoja është më... Videoja ishte e para e që postuan, sepse nga të smonë qik, qarë do ndodhi, qarë po bëhet, edhe gjithë pasaj kujtuan që do vazhdoj kjo video dhe jeti qka me gjatë, por që jo është... Dhe kështë si është foto. Tani ju e bët për dashurin dhe flasim pikërish sot me që nisim një javë të dashuris, kemi shumë Valentinin në finalizim të kësa javë, apo ka një gjë tjetër? Nuk ka fare. Në të festojnë bashkë shumë Valentinin. Shiko, kjo ka pas një histori shumë çuditshme. Jo, shiko, jo, cila është, nxjerrni pak foton e Erisit që tregon dorën me unaz, edhe thot unë i thash po. Dhe nga ana tjetër është fotografia që duket gjysma tjetër që je ti që paske kapur këtë dorë të Erisos. Ani si. Ta tregoj nga fillimi. Nga fillimi. Mirë, kureshtja, jeni të dashur të ty? Jo. Jo. Ja, jo. Wow, u zhgënjeva tani. Kemi shumë dashurim, mirë kuptim, zihemi shumë, Erisa është më impulsiva, unë jam ai jo, prit, mos. Është e kundër ta në fakt. Por, kjo idea e qiftit nisi shumë rastësisht nga programe që ne kërcejmë bashkë. Po, ne kemi ndruar shpesh her partner, edhe në Portokalli, edhe nuk e di pse njerëzit janë mësuar me Erisën dhe Luigjinën bashkë. Një ditë, para se lançonim fotot, Erisa bën një question. Në Instagram. Në Instagram. Shtron një pyetje. Çfarë dëshironi ju më shumë nga ne? Dhe të gjithë ishin, uaj, jeni shumë të mirë, sa të mirë bashkë, po pse s'fejoni, po pse s'martoheni, po pse s'a jeni të lidhur. Storit e para ishin, po jo, si jemi shokë, dhe njerëzit nuk lexonin fare se çfarë ndodhte përpara. Vazhdonin, çifti bukur, e dija që jeni të lidhur. Tash hajta marrni lojë, tash u bë. Po dëgjoj, njerëzit u them që pas kanë parë diçka te kjo. Dhe më fort, fustani i bardh ka qenë tjetër gjë komplet, e thash Erisës dhe, bëjmë një këshu. Po, edhe unë me këtë. Direkt, dore, jaku e kemi e shumë dorën. Tha, po, edhe, që po një mashtroni njerëzit i bje? Shiko, njerëzit atë donin, unë nuk e kuptoma. Na bën. Dhe në fillim ishim... Na bën. Jo, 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 po, po mirë po atëherë. Ne imi shumë shok, kuptojmi shumë. Kemi një lloj kimie që ndoshta edhe nuk është parë në marrëdhënie kolegësh, edhe po është një rrok që e du shumë, e kuptoj. Sa të ndryshëm, edhe sa të përbashkët, e zbulojmë neve tani. Okej. Unë, Erisa, unë, Luigjino, Gjigji, në disa situata të shpejta. Cili nga ju të ndy nxehet më shpejt dhe imbani natë tjetrit? Okej, ti kemi të dyja tabelat në të njëtin moment. Erisa! Na të rego pak Erisa? Po, Gjigji ka një gjë. Sa her që i them diqka, edhe po marrë pjesën e foto, vej thash këshu do dalë. Jo, më tha mua, po që do thonë, ke fol me zdalinin më bëndë mua? I thash, ka për ti pëlqyë, ndje që ka për ti pëlqyë, po më pëlqyë, mu do ti pëlqyë edhe tjerve. Jo, Erisa, më lera hatë. Dhe problemi ishte që unë nuk e kisha farë probleme vetën time, po kisha mbera ka të. Pse? Në gjithmonë është jo. Po që do thotë? Po sikur thotë kësho, po sikur të bëja fejtë, mos u bëj. Kontaktojmë fotografin, shiko, erësojnë qikë më shumë, mos duket shumë. Shisa shumë, kujdes ka për ty, nuk ka faj njerëzit. Ndërsa ti nxehesh. Po mirë, të në periudhën e natit nuk ma të reguat, kush ka mbajtur më shumë, saj gjatë, në përsa ko. Nuk e mbajmë kur, po kemi se gjithë kohës jemi në kontakt, edhe o do t'i flasim me nat, o do në flasim me nat, po do flasim. Në telefon, për hë, silu mirë, se nuk të kushtoj që qatë kam bo. Do më dhënë t'i këto shpërthimet edhe si aktoret e këtë Portokallia, i paske pak shumë. I kam t'i këshumë da parë. Të tuat, dhe me që e përmonda këtë punë me Portokallis, si, qëfar kam parë të ty?
Në fakt që të kanë përzgjedhur, kanë ardhur spontanisht apo ke bërë ndonjë audicion? Shumë spontanisht, fare asnjë gjë. Kemi qenë e para ka qenë me Ledion edhe me Salsanon. Dhe tha, hajde se na duhesh të një pjesë. Nuk e shumë për të folur, po hajde. Emocionet e mia nuk di, ishte hera parë, unë e re në portokalli. Dhe thash, okay, do ta bëj, bëj dhe e pan që shkoi mirë. Pastaj prap një herë tjetër prap Ledion me Salsanon. Shkoj dhe ajo shumë mirë, e nuk e di pse rrodhën kështu vetë Flori, që më ka angazhu shumë, prap Ledio me Salsano, gazi. Po që është një anë që... Ti konsideron seriozisht edhe balerin edhe aktore, më duket, dhe portokallis. Edhe po më pëlqen edhe shumë që wow, bu kam edhe këtë tani. Me cilin nga rolet ke patur më tepër siklet? Siklet ka qënë këto rolet seksi të... Edhe Shqipja ka qenë pak shumë e komplikuar si personazhe. Mos e egzageroje, mos harroje ndaj gjë. Pastaj duhet marr parasysh që Shqipja ishte në kulmin e vet në famë edhe për të ribër. Po, komplikuar patjetër si personazh vetë Shqipja, tani llogaritë edhe. Po njerëzit filluan të thonin ç'keni dhe një lloj ngjashmërie. Po. Kaq mirë e bëje. Mirë, merr si kompliment këtë. Faleminderit. Okej, vazhdojmë tabelat. Cili merr gjërat me më tepër sportivitet? Erisa apo Gigi? Ah, mirë. Ka, ti je më natyrë kështu. Po, edhe në qoftë se bëhet keq, iku bë keq. Në qoftë se bëhet mirë, shumë mirë u bë mirë. Do të kjo unë të pre. Gigi? Mr. Safe Steps. Tali me veten. Zoti me hapa të sigurt. Po si isha i sigurt nuk bëhet. Po, do marrë do pyesi 700 veta që hë, ta bëj këtë gjë. Mendim edhe bëj si ti vet. Për çi vet? Bëj si ti vet. Bëj si ti vet pastaj. Cili kërkon falje i pari? Nga Të dy. Nuk e ndani dot? Nuk mbajmë. Flasim, po që prap e kemi kështu që hajtë për që apërë të shi. Nuk ja le Gjigjiti, që ta bëj hapin i parit, kërkoj falje. Jo, jam kështu e dashur, nuk jam e keqë. Mos më shini këtu, nuk aktruar dhuaj. Jo, shka që thjesht e lirshme, pa komplekse. Ti fol për vete njërë, kur i ke kërkuar falje, herë në fundit? Unë i shkreti s'bëja zjë. Kur kërkove falje, herë në fundit? Tregoje. Ku baj bëndu? Më banë mund e Risa, më duke. Mos na qitë në herolik, mi prit. Tregoja, Erisa. Ka qenë një muhabet që nuk thuhet. Aha. Nuk thuhet. Janë këshu, gjëra, edhe me njerëz të tjerë të përfshirë. Edhe... Unë si gjithmonë që bëje, thuje, bëje, jo nuk e them se do thot këshu. Nuk ka për të thënë këshu, thuje i them. Nuk ja thot, unë ja them vetë, e pasa i them, e shikon? Që nuk tha, shu si shdo thoje ti. Nuk doli e jo. Thuje ja thash, ata thash që duhet e kishe thonë, kështu pas ka qenë kjo histori. Cili vonohet më shumë, kur do të shkoni për prova? Me të dyja duar, direkt. Gjithë jetën do të prasë. Si po përmbysen rolet. Sa vonohet? Jo, nuk vonohet, po. Nuk e ke iden. Qëllet, sidomos periudhën e fundit, gozat vinë më herët në regjistrime, sigurisht, se make-upi bënd veten, qunat janë më të thjeshtë në të pjesë. Dhe qëllon që është afër shpistime, shikoj se në këto orë, gati, po, gati, je aty, po, jam, erdha. Shtatë herë në telefon, ku je, jam ja për zotin, kam njërin para, thot nuk ecën, nuk ecën. Po sot ishte e fundit, i them hajde, më merë jam këtu po të presë. Edhe më përpara i kisha thënë që do të them unë kur të nisësh. E marrë në telefon e kishte zonë gjumë. Kjo pas ka shumë. Erdha, va, okej. E kam nga stresi, se nuk kemi mësuar me intervjistë. Nga stresi intervjistës e kisha apo i gjithë komenteve për setin fotografik? Komentet ishin pozitive. Sinqerisht, me nduam fillim... Do shajnë. Po pse do shajnë? Po se nuk... Jo të gjithë e kuptojnë, po... Edhe komentet në përgjithësi, ata që kanë komentu, kanë Do më marrin vesh nga arti, se të thosh, bën diçka me video. Zero komente negative. Artistike, aq më tepër që kjo nuk është nudo. Do më ju jeni të veshur këtu. Ti kush mund të kesh dalë në sken, Gigi? Po. Qindra herë. Kështu që çfarë do kishte këtu? Kështu. Un. Po, ama ka pas në një koment gjithsesi. Tezja ime.
Mori, edhe mamim. Mori në kamer. Po ju pas keni patur brënda shtëpis, komendë. Qa po bën ti, më tha mua, qa ti dhe mu njerëzve ta nisa. Dje të regova me fustan në sërin, sot i të regoj këtë. E kuptan. Kurse ime më tha, e pa njerë dhe tha, okej, të është hami. Po si shumë është vishu ka dhe këta. Si qikë shumë. Po jam i mam ku merë vesh ti, i thesh unë. Wow. Pastaj kaloj, ditën e dytë i treguam të githa këto mbrapa. Mirë, qohet tha, tani po. Po mamit s'ke bërë mirë që i ka dhe nashtu ku merë vesh ti. Cili është i preferuar i Olës dhe Zalinit? Ata na kanë të gjithë. Një tabel thot ndryshe këtu. Unë jam është më e vogël, ë, do më shumë. Se vogla, jam çimi. Se ne i trasim çimi se është në një herë kështu si e fort, si roli shipes, është një herë si e fort. Po jo aq. Jo aq shumë, po. Shiko, ata kanë. Ka zon frika me të shipe tani. Jo aq shumë. Shiko, ata na kanë gjithë njësoj, mundojnë të bëjnë më të mirën. Mundojnë. Është puna tyre, puna jonë. Kemë të japin një frymë shumë të mirë, edhe me ne. Dhe ka dëshmuar gjithë të vite trupa, që kur ka qënë pardhur ne në trupën e Baritit Top Channel, ka qënë gjithmonë frymë shumë e mirë, trupa më e mirë, ne kemi marrë dhe një shmim nga portalet si trupa më e mirë e këti viti, për balerinët, edhe kjo... Drejt e drejt, kemi qënë të vetëmi që kemi vazhdu dhe kemi bodi qka në këtë periudhë të vështirë, që ka qënë edhe Covid-i edhe gjitha. Dhe punës të dyve, gjithë kjo, sepse ata çata krijojnë kanë lënë përmjet trupit tonë. Dhe është gjithë merita e Olës. E të gjithëve së bashku. Kush i bën blok tjetrit pas një sherri? Jo. Blok në telefon, në Facebook, jo. Në Instagram. Ti bëj un blok ti, po ku do shkoj kë? Ku do më tet kë? Ku do marr veshun se ku është po dhe se çfarë? Sa minuta arrini pa njëri tjetrin atëherë? Po rrim. Rrgjullet darka, apo edhe keni vjetur bashk? Jo, s'kena fjetur në njërë bashk. Duhet bërë kjo. Shpjegime të tjera për mamin, për tezen. Për tezen ata një direkt. Tezen, ja pri tezen edhe 2 minuta, edhe 2 minuta. Po tani ta bëj këtë pyetje nuna, po jo, se që i kishin përgatitur. Kush thot më shpesh të dua? Të dy. Të dy. Të dy. Ska, ka dashuri, dashuria nuk do të thënë që jemi dashur pa tjetër, këtan. Dashuria për gjithë shka. Ne jemi shumë të mirë kuptushëm me njëri tjetërin. Ndoshta është dhe kjo që jemi të ndryshëm. Po jemi edhe të drejt për drejt. Vazhdoni flisni edhe pak se... Në kokë për njëri tjetërin, jo e ke gati, po e ke gati. Do më dhënë qipti për njëri tjetërin. Ka natyrshëm, jemi të ndryshëm, por jemi dhe mirë kuptues, nuk i mbajmë nat njëri tjetërit, e mbështesim. Kjo ndodhë nga që është shoqëri. Kjo është e vogla, edhe për këtë dheli. Unë edhe pa çka se kanë ardhur më të vogla, se unë nuk e di pse ngelen prapë vogla aty në trup. E kemi marrëdhënie shumë të mirë edhe me të tjerët, edhe me Olën, me Zalinën dhe me gjithë trupën. Po me këtë kam një lloj kimie, nuk e di. Çfarë ka kë? Nuk e di nga që është qëroze. Jam. Çfarë ka edhe një herë ti vëmë emrin çfarë ka Gigi? Ja, po si unë të dhash mundsinë dy që ti thoshë një gjë më të mirë. Jo, ka zemrën e mirë shumë. Dhe të dish një nga komentet ishte gjatë emisionit që ka kush luan, pse nuk i rrit flokët ti, se ti ke flokë, unë këshu. Unë e kam gjithë kokën tatu. Edhe kujtoj se e kam bjellë, dhe i thomë pëse së të rritën flokët. Po në fakt ti e mbanë edhe për modë, kështu. Apo ja, ky realisht nuk ka flokë. E kam tatu të gjithë kokën. E marvesh, po tatuash, mund ta bësh edhe për ta patur formën perfekte, të vijës këtu, do më dhënë. Unë e kam në regullë këshu, më ka marrë formë, hje, më shkonë. Se i gjizëllon të me të më tulla këti. U fikja nga projektorët e skenës, deri këtu dukesha. E Risa më pëlqenë këshu, thua këshu që qarë doni më jo. Jo, në regullë jemi. Në regullë. Do që ndrojmë së bashku, të flasim pak, ndërko që do vinë edhe miqët e tjerë, dhe të flasim pak pikërisht për videon më të komentuar të fundjavë, se sigurisht ka pas disa video që kanë qarkulluar, ka qenë seti fotografi, ka qenë videoja artistike e Risës dhe Gjigjit që sa po folëm, por më e komentuara ama që ka patur debate, ka qenë ajo e demokratit Lulzim Basha. Pas pak flasim edhe me një panel më të gjerë.